Shërbimet e fsheta rusë dhe serbe me gjdo kusht ishin përpjekur që të vind të këtë gjirimet inkriminuese për ta atë rastit në liqenin e Smilkova së gjirime që në fakt dëshmojnë se të dënuarit për këtë rast janë të pafajshëm. Kështu ka deklaruar në emisionin në qindër të gazetarit e Vasko Eftof, doktor i shkencës në fushën e siguris, ish këshiltari i ministrit të Policisë në Republikën Sërpska në Bosnjë dhe këshiltari i ministrit të informacionit në ishë Darko Trifunovic. Bet fjalë për periudon e krizës politike dhe protestave në Maqedoni që kulminuan me ngjarjet e 27 prillit të vitit 2017. Rusët nuk gëzonin ta humnin Maqedoni, donin të bënin ngrushtet dhe për këtë shkak nisën me dhunë në kuvent. Donin të bëjnë atentatën dhe kryeministrit atëherë shumë Zoran Zaev dhe të tërhiqin xhirimet inkriminuese që në fakt kanë dëshmuar se fëmijët shqiptar në Maqedoni janë të pafajshëm se nuk e kanë kryer veprën në liçenin e Smilkovës, tha Darko Trifunović, agjenti serb. Agjenti serb Trifunović, siguron se ka ekzistuar xhirimi, ekziston edhe njeriu nga Maqedonia që nuk është maqedonas që ka poseduar xhirimin për rastin në liçenin e Smilkovës. Ju e dini për cilin bëhet fjalë, unë nuk do ta them emrin. Ai është hero dhe nuk u dha xhirimin as shërbimeve serbe dhe maqedonase që në ato kohë ishin eksponenta po ishin në rjetet e shërbimeve ruse. Në parqë të Serbisë, shërbimet serbe dhe ruse janë përpjekur të vinë deri tek xhirimi dhe ta publikojnë me qëllim që në Maqedoni të shkaktohen trazira. Ky xhirim nuk është dhënë këtyre shërbimeve dhe mendoj se gjirimi është shkatruar dhe këtu shpëton Maqedonia. Një ditë do të shkruhet dhe flitet për këtë. Unë e kam takuar atë njerëz dhe në një farë mënyrë ofrova mbrojtje dhe ai mbeti gjallë, teksoj agenti serb. Agjenti serb Trifunović në emisionin në qendër tha se pas ngjarjeve të 27 prillit të vitit 2017 në Maqedoni kanë qendruar rithtarët e botës ruse Putinit, duke përmendur me këtë rast krijuesin e strategjisë panslave të Rusisë, Aleksandar Dugin.